Infermierët në Shqipëri paralajmërojnë protest pasi ndjehen të diskriminuar nga shoqëria dhe vendi i punës. Sipas shoqatës së infermierëve para pak kohësh, dy infermierë në pediatri janë dhunuar nga familjarët e një fëmije që ishte në spital. Zëvendës presidenti i urdhrit të infermierit në një lidhje telefonike për Euronews Albania tregoi se si ndodhi ngjarja. Ajo ishte nëna e një fëmije dhe infermierët po i shërbenin me ato mundësi që kishin. Mirë po ajo përpiste ulëriste, o më shpëtoni fëmijën, o më zgjidhni të fëmijën, o kështu dhe i kapi për shlokës dhe filloj të qëllon dhe i fëmijën. A, ju do një lek, ju i një të tilë, ju do një vrandë, ju do një shukë që e është prejhet, që i dëgjojmë shpesh në përgjyrë të institucioneve, më kuptonë. Kjo sjellje e pacientëve ndaj infermierëve sipas Skënderit vjen edhe si pasojë e mungesës së kushteve në spitale. Mungesa dhe problematika dhe shërbimit shëndetësor, ata ja veshin gjithmonë kontaktit parë që kanë me një bluzë të bardhë, pa ditur se kjo bluzë e bardhë është thjesht një shërbëtore aty që shërben me ato mundësi dhe ato hapësira që i krijon ky sistem. Ka aq është mundësia, aq është numri shtretërve, pra nuk është menduar për të pasur rezerva dhe për të pasur vend. Dhe ti me të parë në shosh bluzave të bardha duhet i kapur për grykes. Zëvendës presidenti i urdhrit të infermierit thotë se bluzat e bardha nuk janë të lira për të kërkuar të drejtat e tyre. Infermierët mund të humbasin një të drejtë jetësore, që është puna, është vendi punës. Janë dhe të kërcënuar dhe të kështu sepse ata kanë krijuar drejtoritë e institucioneve, kanë krijuar atë stafin e tyre që punojnë. Si punë padrazhanazhistëve kanë ata krye infermierët, ti mbajnë afër. Dhe ata ta marrin vesh që do ketë një ndëtim i paralajmërojnë. Kini kujdes se ka shumë infermierë në pritje. Për protestën e paralajmëruar, nuk ka ende një datë zyrtare.